Kemi videon e parë. Hajde. Një aksion, edhe bën dhe ky lojtari bën 6 faulë rresht. Njëka, 2. Edhe këtu do më thënë, Lorenzo si arbitër do kështë e lujtë menç, do më thënë. Ska qenë varja dhe. O Manush, për stopa. Kush kjo që? Qa kampionat është kjo? Manush, a i zuhet. Dhe nga Brazili dhe... Kush kjo që, o Nikosta? Këshu, nga këto fragmentet e TikTok-ut, Zizho, a dhe nga kategorit e fundit dhe je. Kaspian. Qështë kjo më vetë mërshme? Kush video tjetër? Një video tjetër tani, kemi një arbitër shumë korrekt, i cili shiko si... si... ja... Kështë e vjetër, mështë e vjetër nga? I rallit tarit. Jo, pa dhe ka gabuar rënd arbitri. Aji pengon pa dashje, edhe pengon dhe një gje karton të kuj. Kjo është e përtet, kjo se kjo është kampionat francez. Kjo është francez ishte nëndës nukët. Kjo e po nënda, po, luam nënda. Kjo është shumë e gabuar kjo. Adi kjo arbitri ka bërë dhe pushim të gjatë kjo mëse. Pa. Po është dënuar. Ua, që atë meri. Kosta, vazhdoj. Kemi një tjetër, do thënë, kjo djali do në me nëzirë topi njashtë dhe bën autogol. Me rofishat, ja, pam. Pam, gol. Do me që t'jashtë. Po t'ishtë ke porta ku nështaj, do ishte super gol. Po edhe këtu super autogol. Sot Kosta, kjo pas ka kalua di blurës. Ecin, Kosta. Një video tjetër, kemi një lojtar, më bëjë përshtype bluza më shumë se birra. Ja, nga këta që protestojnë. Si lukë vira ka konga kësi. O, zë. Janë nga këta që protestojnë kundra FIFA. FIFA. E për mesajnë për FIFA në rrëve. E pash, e pash. Ata për që vjohë. Po sa, edhe vrapon, në shisë. Super, Kosta. Si Gjorgjo Amo, du. Kemi një garë vrapon një. Edhe ta një kytë që është më i shkati, shive ku përfundon. Njoj që është aty... Po është dësë Madridi. Kurë zu, e zbesojsh të rëzë që e rëshiti. U t'i kësherë nekurit, ka drejt kjo, sa e rëndi se kjo. E zbesojsh se ka morë medalin. Kini pasu shtë lëra që në rëzën shash, shkoj një health group sui në Balkan. Kur është kjo, edhe kjo t'i kësi Madridi, kur është kjo? Nga Spanja, nga Italia dhe jetë. Ja në Spajnë. Edhe në Spajnë duke të sërë. O, dhe mori topin e jo. Edhe ja bërë me gjishtë. Kemi tjetër? Po. Kemi një video tjetër. Po. Në kyri kështë po mundohet me kap topin, shi qaj bëjnë shokt. O, bo, bo, bo. Këta janë do më thënë, është e shpreja që jetat mësën gjërat më dha, kjo të regonë kush janë shokt besnik. Ja, e kap topin. Jo, nuk duhet e shokt. Pa e mora topin e ta rrë. Pa s'ka gjë, pa s'ka gjë në ujë, thashtë të jemi në ujë. Sa të momentin që kapën topin, momentin që kapën topin, nërë janë regullat, ta e flakën në ujë. Qaj, ajta, më të sa. Ta e në shokë besnik. Ta e të pabesë, të pabesë. Po, ta e video tjetër, që fëmë lindjes, ta. Tani, kemi një fragment ping-pong, ja, e ka shpiru këta. Êshtë mini, mini, mini ping-pong. Ue! Êshtë një kampionati që është bërë në Kinë. Për njështon me popullin kinez, letë të e mini. Jo, jo, e... Po ke fundi qash kjo? Kanë shpikur disa mënyra si në kloset ping-pong në për objekte. Po kjo është ambë shumë tavolinë në këto. Shqime të gjithë. Beee! Melodike. Beee! Kjo e vanjo. Kjo e po dush. Opa. Në shkotu, në klasë. O, po që të uriri e, qëka qëka të... Sup. Po kjo, da në majnë objektet veçata dhe lozin, bi koka shonë, po shë... Po që të urimi, o Kosta... Qa e në ta, më kinesë? Që ka lozë Kosta të jamë? Si ishin ata që e në shonë edhe, si kush ishin... Kosta që ke lozë sot dhe do njërë. Ata ishin shok socialista, do me thënë, e baj një i tjetin, në fund të lëshojnë. Kosta! Po. Sot ke merituar rogën një muaj, të lumë, bravo. Të prilë. Akur do t'i përdojë.